Ka ardhë koha për bisedën në studio, unë ftoj Blerina Kllokoqi rrugovën. Hajde e dashur. Mirë mbrëma, si e, a e mirë si gjithmonë, disponim si gjithmonë, me energji pozitive, busqeshur, mirë mbrëma, mirë se mirë në studio. Mu vjen keq që sot së mura fshisën, për Halloween. Për Halloween. Mas e pas me qëllimin fjeturin. Fjeturin me qëllim. Se fshisën e langë, së herën. Fshisën e langë, sot kemi vendosë me lorë studio si gjithmonë, nuk e vendosëm, nuk e vendosëm, ku shumë, mjaftojnë materialet e këto. Si e, si po kalan. Se Halloween, mo. Se Halloween. Ja, po do kërë shumë bukur të kompa. Përndi shumë. Ka ndë një rëndësi Halloween për ty, e festani kur shta rëndësi? Po, për të mi po, zakon është sot mëngjes, në ora 7 mëngjes, na u dash mu mu që pijumit me pregadit italianin, në bogati, Eva son të ka me dalë, kështu që... Okej. Jënë rutina. Jënë rutina. Mësosh, në kalimin e kurës të buën pjesë e rutinës. Okej. Tërkom pak si edhe si po kalen gjatë kësaj kohë, me shumë angazhime, me shumë kërkesa për intervjisa për të deklaruar. Edhe pas e pas smuta më thonë jo. Smujte me më thonë jo, e më mbuat qefi që të mund që të kom studio. Si jemi të shpënem, si po shkojmë punë? Mirë, si zakonesht, ashtë është pak ma qetë në aspektin këtyrit, veshjeve të gashme për këtë fësuan absolema. Nërsa për veshjet ready to wear, ta që kemi kohën e sezonës dimrës, kështë që Kjo është edhe bukra e vitit, për mduket. Kjo është e bukra edhe e modës. Si përshkon ready to wear? I është gati? Kanë filluar interesimi njerëzë? Po, e kemi koleksionin e dimrit, e kemi gati, e kemi qitë një piesë, piesën tjetër do të qesme në fillim dhjetorit. Êshtë normalisht është sfiduse se hala është 8 mujë që ka dalë bukra në tregë, edhe normalisht të vjën ko shumë për mu, për me vlerësu. Po. Normal, kur delë sezona arshme, do të 2024-2025, atëherë mujna me bukrasimin, ku kemi ngecë e ku kemi jetë për para. Ta është hara shumë herët, me folë. Blerinu në poshë që feedbacku i bukur është shumë i madhë, edhe njerëzit për e blersojnë dhe për e komentojnë shumë. Produkti është i mirë. Produkti është i mirë. E, po të regon pak që për të bëtë qefi shumë, apo jo? Normal, knatësia ma e madhë është zakonisht kur shkojnë në shpe prej punës, ose kur dalë në qytet, ose dikun, kur i shosë të mos me ato me jaknët, me kapullat që shkojnë në apa bukër, ato binë shumë sy, edhe logo jaknës farmerës bëbëja. Do thot, aja është një knatësi që t'jesht nuk përshkruhet, që shef qika të reja, në mosh, do thot, dirin 55-60 vjetë kam bërë atë lajt jaknës, kështu që është një farë knatësie që ma herës kemi përjetu. Kemi përjetu vetëm në përdarsma, në për red carpet, në për eventet ndryshme. Kështu që në gjatë rrugës me po, është në djenë që nuk më shme përshkru. Dë bëtë limturan. Po, tregom pak për procesin, si ka qenë procesi i punës, se unë e di që me sjellë ndërësi dhe me sjellë treja në industrinë të ndë është shumë e fështirë, ha? Normalisht është e fështirë, normalisht është sfiduse, të merë ko, të merë energji. Po, ja delë shumë dhejtë kur je vetë vetja, edhe kur i bënë gjithë shka me vullnetin matë madhë. Bukur është prej atyne brendit që t'jeshtë t'ja imponan klientit shka me veshë. Edhe dush me pasë shumë parasysh që produktin që ti e qëtë në tregë me qenë i testum. Dhe tëtë, ajë nuk është produkt si që veshët 2 orë, 3 orë, po ka rase që edhe 12 orë, në rase edhe matë randa që edhe flajnë matë produkt. Do të që du të me qenë i testum edhe me qenë do të të nivellit matë nartë të produktit. Po, a ka kurrenë sot që farë pëndodhë me industrinë e modës në vendim tonë si përshë? Jo, në bukur me ndojtë, nuk sa e di unë asë në rajon nuk kemi. Ka brende që jëmë përshamu specializumë ose që vetëm për veshje sportive, ose për aksesorë. Po për krejtë komplet, që është na indërturmin në bukur, nuk ka. Na i kemi prej qërapat e deri të paltët, të të qësë shka qka i do të një femnës me pas nga garderobën e vetë. Edhe tonë kohën i bëjmë kapsul, koleksionet si kapsula që janë, që t'jesht e refreshojmë stokun tonë me diçka tre, diçka tre, diçka ndryshe. Edhe e nga bëndë që tonë kohën do të me pas mos më mërzit të punu, se gjithë dy javë është diçka risi, diçka ndryshe, nëse aja e para s'ka hes, ta është e mërënojme për njësë me këtë dytë. Kështë që është stafi profesionale dhe nuk asë një moment nuk bëtë bajatë. A të lasin pak si ka një, se mund më peqen emri, fillimisht shumë. Kështë që drëkom pak si lindi bukur. Ideja fillimisht, se është e konceptimi deri të, a, në orë njëtë si finalizim? Êshtë... Ta është ka kohë që e kom përmen, ndo shta me thonë, edhe ka njerë gjithmonë
tutna, mos rastisht... Po përsëritesh, po jo, nuk përsëritesh. Edhe që do puna bajat te audienca me të njëjtën temë, me të njëjtën shpjegim. E kom thonë në emision tënde që kom qenë mes Bareshës edhe Bukrës, po Bukur ka qenë fjallë që thjesht mund ka t'inglu ma shumë. Është fjallë që neve femra na duhet me ndi minimumit dhe tërndite. Pse? Pse... Çka do që është, do të thotë, çfarë do takimi, çfarë do rasti që ti je ti ki, kur ndihesh edhe kur të merr një kompliment, pikë kur na do, edhe ndoshta edhe prej si rojes derës ose një shëptorit ose po flas për lloj-lloj njerëzve, do të thotë lemo prej meçve ose burrit ose dikujna, ti ndihesh ndryshe kur thotë po dukesh bukur. Automatikisht e fiton atë vetbesimin edhe drejtohesh. Tamën e merr atë guximin që ti je të më vazhdon një ditë të mbar tamam çu është. Mund ka pëlqyer gjithmonë fjala shqip me pas fjala shqip, fjalë shqipe në rendin tuam, kështu që bukur është edhe shkurtesa e bukur BKR-s. Edhe gjetja më e mirë. Gjetja më e mirë është. Gjetja më e mirë. Dy emra me një. Okej, çfarë bën një grua të ndihet bukur? Teshat e mia. Teshat e tua. E dita që e ka që të përgjigje, përveç të eshte ave tua. Unë e kam një problem që unë jëmë shumë vetë vetja dhe jëmë shumë spontane. Jë shumë autentike, e di. Edhe përgjigje të dhohë qarës me spontanitet, sa që ka një herë mujë me dole dhe... Po, përveç të eshte ave tua, që farë të bënd tjetër me undje bukur? Ndoshta, ndikon edhe, unë me ndoj që ndikon edhe koha. Dhe të të këtë din edhe vetë, për shambull... Disponimi moti, po. Motit. Êshtë diçka që sot, për shambull, unë jam konë shumë down, jam konë shumë me disponim, do shta pëse koha e këse, po me momentin që jam vesh, me ngjyra, unë i kom dojnë vetit një ndjenë të bukur. Edhe tjeshtë, se kom pas problem, kom reflektu. Okej, bukur do përsh... Këtë dhe zezë! Këtë dhe trafin e zezë! Zezë, prafë! Bukur do kësh në rjetët sociale shumë, reflekton bukur edhe njerëzit këta e vlerësojnë, dhe shtaj tuk e marrë pasi vlerësimin e njerëzve nuk ndalë është të postu. Po, gjdo produkt do të që e shenin postimet e mija është i brendit bukur. Do të të edhe, ndosha me thonë edhe korsetat, maicat, gjdo detaj është i brendit bukur. Edhe që rapat, edhe qka do është brendit bukur. A të banë mundje mirë që koke kam mund është me u vesh më brendin të? Po, edhe problemi matë madhe kom, kur qona në mëngjes që nëzdi kërë që amë vesh. Qa shumë kia? Jo, po, i konsumu krejt, i kom vesh krejt, kështu që gjithë mund që ato kapsulat po mështojnë, si shë amë të që rasti tash. Edhe rrujë pati kemi të bojnë mes me filigran, disa janë të bojnë me silvero dhe me në tjaktarit, dhe të produktet janë, rrypat janë lekur 100%, dhe të jenë testume, janë aksesor që t'jeshtë, njëtën fabrikë që përdojnë edhe brendet ma të famshme të botës, i përdojnë edhe na, po flasë për aksesorët edhe për shirapa. Do më thonë jemi me t'njëtin standart? Me t'njëtin standart. Vetëm kosto është dhe t'herma e lirë këto. Absolut, absolut. Tërgova për jetë sociale, tërgova për fotografi, e shumë aktive rejtë sociale, këta njerëzit e duan. Përveç që tërgon koleksione brende, në ndosht dhe nga përdiqëmëria me ndatë sobëza për mes fotografive e videove që i publikon. Një gruaj që kujdeset shumë për vetën, unë këtë pjesë duat atë të lojtë kështët. A, dhe në që ka problemi maj madhë, që kur dok është bukër, kur dok është postan, kur ki energji, thonë që i ka hi vetja në qef. Dhe të të meni herë dhe të paragjikohësh. Kur nalë është për postimit, dhe thonë ka probleme. Kur je dhe të të ma e... ma postën ma e lodhën, je e smutë. Kështë që gjithë shysh na e natë paragjikume. Kështë që qëfar dhe lojforme që postën... Na e natë paragjikume. Kështë ndje, bëne ato që ndje, kështë edhe mos të interesën që ka thonë tjertë. Prej këtëre që i përmende, cilat përqenë më shumë? Po ka raste që i karin antë të rjatë. Kështë që shumë shpesh më ndodhë që jam si sot që thashëm shumë e kom qenë shumë e stresume prej kohës, ka ndiku. Edhe, po, në përmjet në gjyrave teshave, ka reflektu. Unë e ikin në gjyrave të mbëllta, këtë kaftës, të bordës, nuk kom qef mu vesh në gjyrat mbëllta, se më duket që thjesht... Zëmt. Për imponohet kohës. Dhe të kështu që edhe në kohët matë, me thonë dështa borë, në shi, unë kom qef me reflektu me në gjyra. Oke, a ndihesh në njëre paragjikuar? Po, si krejt, na jetu me një rrëtë që... Do mos doje paragjykume, kur jesë do mos business femen... Business woman, po. Nuk du me thonë e sukseshme, se po, ti do mos do, ki me kalun ato
volte e paragjykimit. Do thot gjithmonë. At prekin çusht kanë prek apo çka të pengon vetë? Tashim su pagas me tregu drejt, po tashim su me ballafaçu, tashim su me ballafaçu me veten ta mas pari, mandime të tjert. Problemin më të madh e kom pas shpend që kur kom arrit me një pik të suksesit, me thonë, që ti është, jom nalë dhe kom mendu, kom thonë, qka pas nga bodhe dhe tash. Edhe vjen i ko kur ti ndalësht edhe thu që nuk kanë vlefë shumë as parja, as luksi, as kur gjo, po ti është e ke hup kohën ma të rëndësishme të fëmijëve to. E ke hup pjesë që ti është ti u dashtë, më kona aty për ta. A të dhem kjo pjesë? Po, nuk ka dhim shumë, për shata ta shte po mundu na ndëmë, zdëmë i maj gjithmonë a për vetit. Gjithmonë. Në rjetë sociali është një kujdes në promovimin e fëmijeve dhe familjes në përgjësi. Shfaqen në rjetë sociali bravësisht? Nuk dojnë. Nuk dojnë. Do të problemin matë madhe kam edhe që mendime nuk ka qafë mu publiku heqë në rjetët sociale, zdo mësë në Instagram edhe në Facebook, nuk danë me, është tipi tjil, e kom respektu, edhe është në regull. Njëtë edhe Eva dhe Arjani, me një postim që e kom bërë nëse e këni parë Instagram të Arjanit, se zakonisht e qenë shkollë gjithë të ditë edhe e marë për shkollës, gjithë të ditë në 7 më gjezit e qaj edhe e marë në ora 3, edhe gjithë mund është asë qëtë mi më bërë dhe i mirë sa që si të hypë në kërë, po marë për asë shkollës bjenë flenë. Edhe dhe diskutimin ma të madhe kena flasmi, vishë kur të është këthejna me këshusë, ma këthejnë përgjishin, edhe e posova ato, nuk e ki idin qëra problemi kom pas me ta. Hjeke, nuk përdu me dojnë, nuk përdu me dojnë. Kështë që... Ja u respektan. Ja u respektan. Oke. Edhe pëse në këtë postim, më ka duke shumë fani, nuk e kom hjek. Mirja ki bu që se kek. Mirja ki bu. Në të se kom bek. Dhe edhe këtu e mbeshën me bukur, qëtë ka bukur. Oke. Mendimi del gjithë do ditë në të shtatë, po këto momente private në Instagram, në Facebook? Po, shumë profesional. Edhe është interesant, kërëm forim për follow, ndëj, a e ki këshire se kje bune këta, e se bune këta, ose e ka hika, unë gjithë nuk e di këtë ndjenë, se të mendimin kur si ka bo për shtypje, a më djek në Instagram, a së më djek në Instagram. Dhe të edhe pse ka pas në Instagram që e kom djek, dhe të para një kohë e poshë asë në atë Instagram ma nuk është, kështu që jëmë shumë okej. Një qëftë Blerin shumë simpatik, dhe dy tjeni shumë pozitiv. Blerin, ty të kena të shpiz, pa dhe mendimin e kemi të shpiz, që që ju njojmë të dyve, po edhe komentet shumë të në rjetët sociale, edhe diskutime, po edhe në media me raste. Po tash, është e paragjykume, gjithë mund një atë paragjykume, na. Kur je femën e suksesme, gjithë mund një paragjykume. Problemin matë madhë është që këtë karjerë, këtë emën, këtë brand, e kom bo vetë. Pa, do të me, e kom shtu dhe malin me gjokës, e kom qo. Edhe normalisht që këto asë nuk ka bo baba, asë burri, asë vlau, e kom bo vetë. Qaj është problemi që qysh kom arri dhe këtu me qo pa problem. Do më zdo, kemë sfidu të njëtën tonë me të njëtat pytjet, njëtat përgjigjet, njëtat portalet, njëtat titoj. Po. Së më shmi ikë. Karjerë është edhe e lëllëshme me ledzu dhe lemo me qenë vetë pjesë të tyre. Jo, tashë më bu okej, tashë më kom pasë, më fillim e pata pak një parë problemi, se tashë më spopostoj ma shumë se që dohet, po ka qenë strategia jonë që si është e brendit, po mandina do thotë ke shumë kul, kështu që nuk e mora për bu. Nuk e mora për zemës. Tash paga si këmë largu se kemi sezonën e rejë që pesilme, kështu që mu të gadit për të më në ditë. Këndë më shumë. Nesë një nëntori, Blerina, të ka të rëgu pak mendimi shfar motin apret muaj në arshu? Jo. A e pyta e këshurin telefon? Asë e pyta asë e këshurin telefon. Problemin ma të madhe kam që sët, për shambull, kërë që vaja bona vish në po që këgjë shkur të vesha dhe hall, e pashë për më këshurin kështu tash, a jam okej për me dole, adin, se mëse kom ftaf, se ju për ndryshe për pëjtë e tjera nuk përzijet, edhe për më këthejmë për më këshurin, ta dhe 20 gradë është lirë është delë. Oke. Për së dhe 20 gradë, ke. Ujtë uraj që edhe në nëntorin ta kemi me mëtë të mirë. Po, në faktu në pagës jam rastit, saktu me më dhe mërdit sajk, kështu që sajrë që e që nëzimin vjerën dhe ma bënë, a je normal, të turi ma nëzit, edhe ti përnë që nëzimin. Në fillim të emisionit, kërë të lemrova, Blerin thash që të të kemi dy video ekskluzive, të cilat ende nuk janë publikuar, ende njerëzit nuk i kanë paqë, po ke punu gjatë gjithë kohës, për ato fëstuar dhe për të realizim aqtë bukër të atyre viti, unë i pash më erët, do t'i shojmë bashkë me publikun,
Folëm pak edhe komentomi për çfarë bëhet fjalë. Po, është interesant fotografiti pas një zbërzgjedhje të Instagramit më herët që kam pasur. Okej. Kështu që është zoom, shumë zoom. Është shumë zoom. Shumë zoom është. Tash e rregullon regjia. Nëse mund me ndresh edhe një herë, kishim qenë perfekt. Po, tash folëm pak për këtë video. Është koleksion i ri i brendit BKR, se tash nuk kam për zi BKR, bukur BKR. Kështu që zvogle, hallo. Hallo, zvogle, po do të jerina. Se kokët bën. Ngushto edhe pak. Laura ka bërë shumë dorë. Edhe pak. Hallo, edhe pak. Edhe pak. Edhe pak. Hallo. Ma të më të buhalo, edhe nëse e djali shtë të tiri mami. Si djali për Halloween të Suzi. Oke, okay, njerit. Se na, trishtove ma të bel. Edhe pak gëzuz është për s'ka lidhjem, besoj që te klientat arin ndryshe. Është e Instagramit, është Reels. Po. Është e punume nga një për fotografët ma të famë shumë të botës. Është Saide, kështu që Laura është modele, e bo me veshën tonë, edhe për make-up dhe flokë meritoni o për kujdes. Kështu që është koleksioni i ri, i 2024-ve, koleksionit wow. Nusja. Janë okay. Kjo është edhe një tjetër, e arshme a që del, uroj që atë tjetër në keni ma të vogël. Okay. Formatin, formatin. Instastory. Aja. Exactly. Okay. Hajde, është e punu me komplet në dorë, është 2500 orë punim dore, në 4, edhe kjo është shumë trash, Vogëlana në senatorin. Se sot është Halloween, kështu që s'ka na problem. Se kena problem sot të lerohet gjithçka. Kto fuston. Halloween. Halloween. Po, kjo fuson shumë i bukur. Po, është punim dore. Kjo video më pëlqej shumë. Edhe ajo tjetra, të dyat një unë është 2500 orë punim dore, kjo është nëse gaba 1750 orë punim dore, nëse nuk gaboj. Okay. Do të thotë me kristalet Swarovskit, ndërthurara 4-5 llojet prerve materialeve ndryshe, është komplet punimdore, edhe këpara, edhe e dyta. Okej. Okay. Dhe sëtë, ndërsa pjesën poshtë i ka për, ndërsa mos me egzageru, për përmi 3.000-4.000 metra. Wow. Që 4-5 shtresa, të këthujme në 4-5 shkallë. Dhe të është e marë në vishharko. Po, a është e vështirë? Është shumë është vështirë. Është shumë është vështirë. Po, dan, se kollaj me pa produktin final, po duket shumë bukur, po prapas kena atje. Është gjithçka që e don me zemër, që punon me zemër shumë lehtë. Mhm. Mm. Kështu që ti prej këtyre cilën e ki ma me qef? Cilën pjesë, a e ki... Fustani parë. Fustani parë. Ok, po në përgjithësi, a janë fustanet, a janë kostumet, a janë rrypat, a... Jo, unë nuk para përqej shumë u veshën goshtë. Unë e ka problemë. Dhe sot do të të kërëm thë që kom e hjecë, unë i ta në ciklet. Se më duhet vetja që nuk... që hi shumë në kalëp. Ok. Kështu që fustanat e janë super eksplozive, seksi, po unë nuk është që i para përqej shumë të ngushtat për trupin. Po, në përgjësi, si është trendi momentalisht, ose në vendin tonë sa din me uvesh të rinjë? Di më vesh, se ta është TikTok-u në ka mësu. Në ka mësu shumë. Shumë në ka mësu. Unë e shumë një reels, ose një TikTok që e bëj, që është mu dukë sot, ose një nësër, aje ST për shumë. Edhe, dhe thot, njerëzit kanë interes për mu dukë bukur. Kështu që kam fillu shumë e ndryshumë. Mm. Shumë është mundësi të për e mirë, së të mëstash me Zaran, me e gjendemin, me... Po, po. Me bukur, e a veshën më mirë djemët apo vajzat? Tashte... Hajde, qka shënë Prishtinë? Ti po duke është e për bukur. Falimderi, qka shënë Prishtinë kur del me pikafe, për shambull? A të vinë sytë rinë? Shumë problemi është shumë pak dalë. Shumë pak, po që atër që delë? Shumë pak dalë, shumë pak dalë, shumë pak shumë rollë. A me që me po nërmarisht femnat reflektojnë ma ndryshe. Unë jam feministe, kështë që okay. Reflektojnë. Po dhe djenë burat në smilion, është se edhe na di mu vesh. Po dini, po, si së shqipni shumë zërë. Së shqipni shumë zërë, që ka të kapni për para që aty? Na me pak do kem buku. Po, me dy sende, përshë kamo, ti ki 4 komponente në trup, po duke është perfekt. Okej, okay, faleminderit shumë. Tregon pak për momentalisht se i ki raportet me pjesën tjetër të dizajnatorve, të kreatorve. Unë e ka me krejt mirë. E di që e ki me krejt mirë, po që është arrit me mbajt këtë raport me krejt mirë? Po, a ka qenë gradualisht raportin ndërtuar? Jo, është që kërkush nuk mundet me amarë bukën diku tjetër. Kështu që stil, na kene ndëllëshmëri stileve, punës, na janë atë fokusum punim dore, që dizajnerët tjerë nuk e kanë punim dorën, edhe që a janë a bënë ma ndryshe. Dizajnerët tjerë fokusohen ma komercializëm, na janë a ma në këtër. Kështu që në dalën, edhe nuk është që kam, kur s'kom pas probleme me asë një dizajnerë, asë nuk e me pas. Okej, okay. A ka vend... Për kundra, zë,
jam shumë gëzona për çdo sukses se cilit që deportan. Po. A ka nevojë për talent ri në këtë fushë? Unë kam nevojë për me pa ndryshime, sidomos në veshjet përditshme. Do thotë çdo konkurrencë do thotë është e mirë. Tash me bukur e kemi pagas një farë sfide në vetën, se s'po kemi konkurrencë, s'po kemi më kërë më krahasu. Edhe do thotë që ajo për nërë një farë comfort zone, që na me kryu çdo djavë kapsul koleksionit ndryshme, me bodi shka ma unike, me hurim të tregun halo. Se që ajo të nërë komoditetin, po në të kundër të nëse këshumë pas konkurrencë, normalisht ishkon ma ndryshe shumë, ma sfiduse. Po, apo a ka vend për talentrin? A ka vend, a jeni ju ata ndërta që i mbështesni, ja ofroni një dorë, i qitnin pa? Po, na kemi biletash, kemi hapë edhe një konkurs për praktikant të tri. Leta dhe gjojnë gjithë ata që janë të interesu. Komplet kush është interesu, mundë të mure emru, praktikant të ri, është praktik me pages, është 18-24 vjetë, edhe të thotë, e mira jonë është që na nuk më shef një kurgjo prej të në. Të thotë, shka din dizajnera që përën që 12 vjetë, njëtën shkollë kam e marrë dhe ata. Mos harro që dizajner të mirë nuk të bën emni, nuk të bën parja, dizajner të mirë të bën përvoja punës, dështimet e tua. Unë të tonë konë thëmë, njëtë nuk jëmë konë e qashe meqme që me mësu prej gabimet që tërkojna. Unë të thotë, kam gabu edhe... E kemë su vetën. E kemë su vetën. Qaja ka qenë një prej, me thonë që problemet që kam pasë mësë shumë të. Kërë më thonë, ajden... Mëse bë që atë gabim ajo, më ka dosh, ne përdojme një shpallë, si shprejës si më në blanku të poshtë i këllësho është. Parë marë dhejtë në fund, e më bëtë copa, skonësim. Blerin, të regon pak cilë është veshja se fustani më i shtrajnë që i kishit. Në bukur e kemi, nëse nuk gaboj, është një palë të fustan, që është, nëse në, a këni të koleksionit bukur, fotografi, apo jo? Nuk e di që regjia mundet me, pa. Sa kushtan ajo palë si fustan? Êshtë 299 euro, është fustu. Na këtë shmimet, edhe në bukur, edhe në bëkërë, i kemi në Instagram. Edhe dhe mundet me pa gjdo klient. Më i shtrajnë tja është ajo? 299 është. Ok, mundet me hyudhe në Instagram edhe me e pa. Po, është edhe një, ajo palë të është ka qenë palë ta që është veshtë edhe mramë në Big Brother. Ok. Me rrypin gudzi. Do të të është ajo është ma i shmimi, ma i shtrajnë dhe rritasht për arsuit materialit edhe të punës. Po, për gjithësi veshtë jam më i shtrajnë gjithë karierën të ndë? Nuk e di. E din, e din? Jo, jo, nuk e di se nuk e kam probleme me thonë, se nuk është me... Nuk ka per, nuk kam është valja e që mirët me qmime, me sante, i diskam. Ishtë mund shumë më zonë kesh, po të shkryn Instagram një esër në kasaj. Me me e përgjishra? Po, ama nuk e di. Unë e për të shmimet është nuk kam qef, për arsye që është shumë shtirë si dizajnere, si kryuse, me shqit produktin të andë. Edhe që ata, të që aja, halas kam mujtë me negociun. Në regull. Në regullë, më la përshtypje me ere që thes për kom kohas një kafe me dalë me pi, gjithë këtu angazhimet, mërmali me dalë me pi kafe dhe mu largu pak prej punës? Nuk kam kohë për arsujet që kemi, jam nanë, dyta është jemi të marë mënyrë intenzive me brendin bukur, me bëkërën, më bagolin duna me shku konsultu dhe me folë, kështu që edhe noja tashte që është pika jo në re, është nuk kam kohë, besëm, edhe ka njëherë thëmë, ljumë ata që kam vakt me dalë me përpikt qefit, do të me dalë me pikafe, do në 12, ose pa uz, ose diçka unë edhe hushtimin, kërë e ha diqysh si kërë. Të ngut. Të ngut, se të në ngut dikosh. Për jetën e natës nuk po të vesë, se me e për përgjigjen? Jetë natës a jetë ti? Tash po shpesoj që kom e ndryshu, se dhere tash jo, s'kom qenë aktive. Kom qenë të mershme. Po, zakonisht po flitet shumë, Blerin, që pas pandemis, ka ndryshu pak jetë e ditës dhe jetë e natës në për kafeteri, në për lanjët, ndryshme, ke pas mundësi me vrej këtë diferencë, kërë dalin pas pandemis, pa dalin njërzit më pak... Unë me thonë që moshë e për të vetë. Moshë e për të vetë, na... Unë e kom po 38 vjetë, kështë... Spa të rjasim për moshë, ke që... Unë e kom po 38 vjetë, kështë... Ne për doke mësi me konë gjeneratë. Jo, moshë e për të vetën, ka rrasë të shambot që e fetë e një vetën, të tëtë të dosh me thonë të gjithë në aljazonin. A për këpëta, me disë klabis, lanjët, të së këtë dëmë të dosh me a thonë dikun analizonin. Kështu që për shato ka qenë dhe problemi ma i madhë që kom fillu me po vetën që pagës me qitë vetën frena. Përveç modës, që ki talent tjetër qka?
Çka ski skia? Jo, vetëm modën atë. A din me këndu? Jo, çfarë të kurtë tan skundit. A din me vallzu? Jo. Pas na mendu çe kje dhe një hobi tjetër që është pjesë e artit si. Jo, jo, jo. Edhe me pasa, më në që të kallëzë. Me brita që po më kallëzën. Se një stastori që është beshte dhe të këndu dhe të shiu muziken vetur. Ajo është i qka tjetëra. Po, në gam, problemi matë madhë, një se umit ato thonë probleme, matë madhë të e përsërit, pës një të në temë vishë probleme ka. Unë jam, ta kemi parasyshu në tekstet nuk i di. Munona që atë përshatë me mësu, se dhe nuk e kam atë aftësi. Edhe më pëlqen konga, e po se me njerë. Qa po të pëlqen qëtash? Cëta kongë po të pëlqen qëtash? Hajde, qa i të e ngu ma shumë të në vetur? Hajde. Vishë pagas. Cila është një kongë që po të pëlqen? Qëke e fundi që e qita në store. Cila? Qëta është problemi së më kujtoj të ikse. Jo, nuk e dija, Sona, apo thume hi unë e të ti me këshyra? Hajde, që, po hi me këshyrë s'ki, edhe nëse Gjejki me ma këndu. Jo, nuk naj. Me pasur kesën për mrapa nërët. A, okej, do me thonë kushti kërkesa, cila ishte instastori. Vekshu se mos e kam pjekës. Jo, nuk vesha, ndoshta dhe u largu. Nuk jam e kompleksume, i bëjt sa dhe me sportivitet, kështu që më pëlqen e bëj, së më pëlqen se bëj. E kam paga se mame, gjithmonë sot 100 vjetë kemi jetu, se të dojtë e kam një farë botë e temën që nuk ndikona shumë. Ku me marë kështu, që me i marë senet me letësimës, me i marë ngusht që thot populli. Kur vjen e ti në mushtem, kur vjen ti... Derin që është po folë, si mi pas 60-70, jo bre blerin se reje. Angam, jetat ka litë qaqë shumë. Pa një okej, po ti qaqë bukë reflektan? So që beson që ka një herë, do këtë vetja që kje dhe 50-60. Kusht dhe që të ka thonë ki shumë vjetë, ta pas ka shti në kry, po jo, po do këtë shumë bukër. Tu pas ka tek që kjo mosha shumë e reje dhe shumë e mirje. E po, mosha ideale, mosha ma e mirë. Lerin u knaqa, sot valet droj shumë që ishë në studio. A, basi jemi në që të shënu Halloween, të shënu që shto, apë e merë pak rolin tem, edhe lip marketing para kamerës të ndë. Jo, a di që është interesant? Hajde. Interesant, se me pazi që kisha vesh ma gjën, i kishmi druteshat, se të thashtë që me pa komplekse, edhe kisha darë vëlltalin. I kisha drua dhe shumë në ci, po me që ta që e pas këllim. Jo, hajde lip marketing, kënë rolin tem. Qa kemi fura, kemi mullit me Suzin, shash, jo, Suzin lidhe me vonë, vetëm thuj ka që kishim për këtë biset, kemi marketing. Ja, kamerën ku i ke përbal. Ka që kishim me këtë biset, shumë me marketing. Ka që, këthejmi pas pak. A mullit goja, përshem.